Ky komunikim virtual përfundoi të shtullën pas dite. E Kosova që ishte në koqiri këtij takimi të Asamblesë së Vendeve të Evropës Juglindore doli edhe me një propozim. Pas mosmarrveshjeve që kishte Bullgaria e Turqia për vendosjen e një qendre të përgjithshme të kësaj organizate në kryeqytetet e tyre. Ne kemi pas një propozim që dalim prej kësaj situate dhe kjo sekretariati i përhershëm i Asamblesë Parlamentare të procesit të bashkëpunimit të Evropës Juglindore të vendoset në Prishtinë. Kjo nismë sipas deputetës së vetëvendosjes mori përkraje nga të gjitha shtetet pjesëmarrëse dhe tani hap rrugë që bashkë me kryetaren e Kuvendit të Kosovës të përgatisin propozimin zyrtar, duke u koordinuar edhe me zyren e Bashkimit Evropian. Me këtë rast, Prishtina ju bashkohet kryeqyteteve të rajonit. Vetëm ne si kryeqytet në rajon nuk kemi ndonjë sekretariat të përhershëm të vendosur. Është shumë e rëndësishme që të vijnë Prishtinë në mënyrë që tregojmë që edhe ne jemi pjesë e bashkëpunimeve rajonale dhe ndërkombëtare. Punimet dyditore të asamblesë këtij viti u veçuan pasi për herë të parë pala kosovare u shfaq me simbole emërtimin Republika e Kosovës, por kjo nuk u pëlqye nga kundërshtuesi tradicional. Përveç Serbisë, shtete tjera nuk kanë kundërshtu, mi po vetëm kanë vendosë që të marim pjesë apo të mos marim. Gjatë kryesimit të asamblesë nga Turqia nga korriku i këti viti, Kosova si pas pacollit do të odheqë edhe me dy komisione, atë të ekonomisë dhe atë të arsimit.